Gjithçka e organizuar deri në detaje për një fest madhështore dedikuar fëmijëve, qendra tregtare e TC Elkos Grup Gostivar. Përndër të ditës ndërkombëtare të fëmijëve, organizuan eventin të festojmë së bashku me program për fëmijë. Me këtë rast, të vegjelit i priti një program i mbushur me aktivitete edukative argëtuese, duke filluar nga kënga, vallëzimi, recitimi e deri tek takimi me maskotat. Armand Presheva nga ETC Gostivar theksoi se për këtë ditë kanë përgatitur edhe dhurata dhe fletushka me artikuj me çmime të voliçme për fëmijë që mund të shfrytëzohen deri ditën e shtunë. Ai tha se ky eveniment dedikuar fëmijëve është kthyer në një traditë e përvitshme, e cila organizohet nga kjo qendër për argëtimin e më të vegjëlve. Qendra tregtare e ETC si çdo vit e bën organizimin e datës së 1 qershori, që është dita e fëmijëve. Sot kemi disa organizime, cilat janë animacione të ndryshme për fëmijë. Kemi dhurata, gratise të ndryshme, gjithashtu edhe një fletushk në artikuj për fëmijë me aksion të cilat janë. ETC-a si kompani çdo herë është pranë datave që janë të rëndësishme në shoqërinë tonë, posaçërisht këto data që janë për fëmijët tanë. Në qendrën tregtare ETC në Gostivar asnjëherë nuk kanë munguar evente targëtuese për fëmijë. Iniciativa këto të cilat afrojnë dhe ndihmojnë fëmijët të shoqërohen më shumë me moshatarët e tyre.